Turistët e huaj e vizituan Shqipërinë edhe gjatë nëntorit, numri të cilëve sipas Instat u rrit me 53% krahasuar me të njëjtin muaj të vitit 2022. Por pavarësisht të rritjes në shifra, operatorët vlerësojnë se turizmi dimëror është i pazhvilluar në vendin ton, kryesisht për shkak të mungesës së infrastrukturës dhe investimeve. Mungojnë stacionet e skive, edhe në për ato vende që mund të bëhet ski, le të themi në të egër, ka vështirësi për pastrimin apo qarkullimin në ato zona. Në raste, ka shumë raste që blokohen. Dhe arsye e tretë është që edhe nëse ka disa vende ku mund të bëhet ski, numri i shtretërve që të presin një turizëm të organizuar dhe të zhvilluar dimror, në këto zona është i mangët. Ndryshe nga vendet e rajonit, Shqipëria ka vetëm një pistë skijimi në Dardh, që administrohet nga Thoma Tasho. Ai shpjegon se interesi turistëve vendas dhe të huaj për turizmin e bardh aty është i lartë, megjithatë një pjesë e mirë e tyre vizitojnë edhe vendet e rajonit. Ata kanë një përvojë të madhe në drejtim të pistave të skijimit, në drejtim të menaxhimit të tyre, në drejtim të mësimit. Kanë instruktori që kanë dalë nga bangot e shkollave. Përmendën më shumë vendet e ish Jugoslavis, pra Macedonia Veriut, apo Malizi, Serbia vetë, janë vende që i kanë zhvilluar dhe kanë investuar dhe njën si stacione të strukturuara, me infrastrukturën e nevojshëm, me rrjetin hotelier, madje të trashëguar që në atë kohë dhe aktualisht këto janë vende që kanë investuar prej kohësh dhe sot e kanë të trashëguar dhe çdo shtesë, çdo investim kuptohet që është pjesë e një zhvillimi që ka filluar prej kohësh. Gjatë verës së këtij viti, Shqipëria përjetoi një bum turistik të paregjistruar më parë, duke kapur numrin e 9.5 milion vizitorëve në 11 muaj.